përsëri një humbje në nivelin e çikut, se çfarë nuk shkoi. Tham drejtën, normalisht na hub me rezultatin 4-1. Por duke llogarit edhe hubjet e para, si kena bë me naftetarin Milirin me ta, sot po është më besim të dim, sot po është më kurajë, sot po është më guxim. Pra të prej ashtu të rineshet e para. Por e kam prejk edhe më përpora edhe në fillin kombinatit, ta në shkja pjesa e vunjes shumë e stërvitje si kina fillu shumë vonë. Pra ishte në moment kritik në ngodi fillimi kombinatit, ne jenë mlallë. Dhe normalisht të tregën edhe pasojat e hupjes si bani i ode sot edhe joft e para. Por normalisht duke punu bëhet gjithë shumë. Një vetë më vazhdim mund shofim një ode më të konsolidume në fushën e lojës? Por e prej, ka pra të thonë edhe sot nëshimi lojës sot me tri javët e para, këtë regon si ekipi po vjen momentit në nëshimin, por dhjetë kur jenë këtë ligë, pikë janë më të vleshme. Aty është tonë sinimi çdo klubit, jo vetëm i klubit tosë, por shpresojmë si djemët mos ta ulin moralin, mos ta ulin kokën, edhe pse është hup një neshje, pse hupja du të ajopin më të e përbesim. Objektivat e atës këtë sezon? Objektiva e kam një gjohë personale si e kam shtie me folë gjithë herë. Jo të oda, po dhe ku kam kenë në klubet tjera, thjesht jam të e pjesë si unë kam dëshirë ditë mas ditët. Hapë mas hapit, duke pa. Vitet për ju një numër, në shojmë fushën e Lojës, dy ndeshje radhësi. Të është rikthy Gjahysa edhe njëherë protagonist si dikur? A, është e fështirë mu rikthy si dikur, por... Tash, janë disa gjana ditë i sarë dhe thana si mu mbane për me hime lujtë. Por normalisht, unë nështëta nuk kem për të pjesa Lojës, por tash, të përpore dhe shumë mangësina si kena për momentin dhe klubi, është më tepër si mi kryu besim pjemve, mi kryu besim skuadrës. Pse, se ka shumë, djemi 20 vjeqa, 21 vjeqa, dhe është edhe ke pjesa si disa janë edhe po aktivizim plot që duhet. Pra thjesht t'hin me atë mendimin kur një kohë edhe tre njerë jonë e shën me lujt, pra t'i japat besimin si me lanë më tepër se duhet. Ndeshje e radhës për radhës mund njësin këthejsa nga ajo ndeshje? E normalisht si thënë nga çdo ndeshje hi me sinimi për fitore. As diskutohet, është një ndeshje e rëndësishme, duke ditë që është ndeshje kundër Mulanit, po shpresojmë që t'bëhet më mirë. Faleminderit. Edhe për jush.